Lexoj një vargje të prever. E nisa të dremis. Tri shkrepse të ndezura, një nga një në përnat. Ndërsa unë mërmërisja vargjet e ti, krepsja e parë për të shikuar gjithë fytyrën tënde, e dyta për të parë sytë, e fundit për të parë gojën tënde. Ah, kjo flakë e bukur shkrepsje, që shëndriti në përnatë, duke kërkuar të zgjoj botën e dashur të ti. Dhe ashtu, për gjomur pash, ëndër, ishte natë e vonë. Balerinat e Moni Rush kërcenin e ndeja të pranë. Kabaret me prostituta glonin në dehje. Dërsa unë trokisja në siteve no, dy hapa më dej. Prever. Më hapi portën, si gjithë një, me cigare në gojë. Përse ka i vonë, veç një shkrepse. Dua, i thash, dua të shoh një shpirt që ndes qiellin, një shkrepse nga ato të vargjeve tua. Vetëm një? Po, pasi ajo do të më shndrohet një urë zjari. Nata është errët dhe ftohtë. Do shkoj të shoh të dashurën time. Alo, très bien. Zito, më tha prever, edhe urën mbaje ndezur, gjenag. Nga kodra e motmatrës, zbrita i mbrekuluar drejt senës, me urën që më digjej në dorë për të parë, sytë e të dashurës time, duar, të djemërë përrushe në përnatë. Është flakë e bukur, i thash një statuje dhe të buar, që bënd të shëndërisë sytë e shpirtit, që zjon të dashururit. Mermerët gjithashtu, mermerë që nisin e pulsojnë. Një fije shkrepse nga prever mjafton për të ndritur natën.